Ministri i punëve të jashtme i Serbisë Ivica Dačić është shprehur se detyra e KFOR-it është t'i pamundsojë aktet e njanshme të Prishtinës e jo t'i pengojë punonjësit të hyjnë në ndërtesat komunale. Tani po i ruajnë kryetarët me pretekstin e ruajtjes së paqes, duket se po i ruajnë nga pronarët e objekteve serbët, nga ata që punojnë atje që janë të punësuar atje. Nuk mund të jenë kryetar në komunat serbe ku serbët nuk i kanë zgjedhur, thot Dačić. Ai shton se forcat e armatosura të Serbisë janë në gjendje gatishmërie. Autoritetet serbe kanë vendosur që forcat e tyre të armatosura të mbeten në nivelin më të lartë të gatishmërisë deri në një njoftim të radhës për shkak të situatës në veri të Kosovës. Sot grupet të serbëve lokal po protestojnë në veri duke kundërshtuar kryetarët e rinj shqiptar të Leposavićit, Zubin Potokut dhe Zveçanit. Përveç pjestarve të policisë të Kosovës, në veri ka prezencë të shtuar të pjestarve të misionit të NATO-s në Kosovë, KFOR. KFOR ka parandaluar serbët që t'i afrohen ndërtesave komunale në veri. Policia e Kosovës bëri të ditur se protestat në veri po vazhdojnë. Bashkësia ndërkombëtare ka fajsuar qeverinë në Prishtinë për rritjen e tensioneve në veri. Por kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka deklaruar se i kupton shqetësimet e partnerëve ndërkombëtar, por çdo opsion tjetër do të ishte mospërmbushje e obligimeve kushtetuese. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.